Problemet fillojnë nga jashtë, por më të mëdha janë ato brenda objektit. Nxënësit e shkollës Nëna Terezë në Vranidol të Prishtinës po ankohen se kushtet e këqija po avështirësojnë mësimin. Është e vjetër, tualetet nuk kanë funksion të mirë, kështu klasat janë kanë edhe mykë. Bilek këta hallin e kanë se si do të zhvillojnë mësim këto, kur temperaturat të bijen. Problemin më të madh e kena gjatë stimve, shembull stina e dimrit, për shkak se është ftohtë, edhe klasat janë të mëdha dhe nxemjet nuk është punojnë ashtu shumë, murët edhe ngrihen shumë të ftohtët. E drejtori i shkollës, Milajem Ismaili, pranon se kushtet këtu nuk janë të mira. Sipas tij duhet ndërhyrje urgjente në banjot e shkollës, të cilat janë jashtë funksionit. Tashmë një pjesë të madhe të kanalizimit e kemi jashtë funksionit. Do thotë nuk është vetëm një bllokim i thjeshtë, gjë që do ta kishim zgjidhur lehtë këtë problem. Drejtori po thotë se kanë bërë kërkesë në komunën e Prishtinës dhe janë dhënë dy opsione. Ose për riparime të mëdha, kërkohen riparime të mëdha këtu, renovime, ose komplet për objekt të ri shkollor. Por cilin opsion do ta përdorë komuna e Prishtinës nuk tregoi. Drejtoria e arsimit bëri me dije se për problemin e shkollës do të përgjigjen tek pas zgjedhjeve, për shkak se tani çështja mund të politizohet.